Shqipëria po ngjitet me shpejtësi në listën e destinacioneve më të preferuara verore në Mesdhe. Plazhe të virgjëra, ujëra kristal të kaltër dhe një natyrë të paprekur, janë vetëm disa nga arsyet pse gjithnjë më shumë turistët, veçanërisht nga Italia, po e zgjedhin Bregdetin shqiptar për pushimet e tyre. Veç destinacioneve tashmë të njohura si Saranda, Dërmiu apo Ksamili, Shqipëria fshet dhe plazhe më të qeta dhe të izoluara, ideale për ato që kërkojnë një përvojë larg zhurmës dhe turmave. Një nga perlat më të fshehura të Rivierës është plazhi i Gjipez, i vendosur në fund të një kanjoni spektakolar. Ky plazh arrihet vetëm me një ecje 40 minutëshe nga rruga kryesore. Izolimi i tij është pikërisht ajo që e bën të veçantë dhe ajo që kërkon qetësi, natyrë të paprekur dhe ujë të kristalt. I njohur për bukurinë e tij, plazhi i Livadit ofron një përvojë krejt tjetër në pjesën e tij veriore, larg resortit dhe zhurmës. Kjo zonë është një natyrale dhe më pak e frekuentuar, duke ofruar një mjedis ideal për pushimet e qeta. I fshehur mes shkëmbinjve dhe pranë plazhit të Livadit, akuariumi është një plazh i vogël që të magjeps me ujërat e tij të kthjellta. Më së shumti vizitohet me varg dhe njihet si një nga pikat më romantike të Bregdetit shqiptar. Në jug të Sarandës, drejt Ksamilit, ndodhet plazhi i pasqyrave, i njohur për rërën që reflekton dritën si pasqyrë. Relativisht i izoluar dhe me pamje të mrekullueshme nga ishulli i Korfuzit, ky plazh është një tjetër zgjedhje për të shmangur turmat. Me një gjatësi prej 7 kilometrash, plazhi i Borshit është një nga më të gjatit në Shqipëri. Mjafton të largohesh nga zona me shërbim për të zbuluar një mjedis mesatar të qetë, me ujëra të pastra dhe pamje mahnitse. I pozicionuar në zonën e Karaburunit dhe pjesë e parkut detar Karaburun, Sazan, plazhi i Shën Andreut është ndër plazhet më të ruajtura në vend. Arrihet me varg dhe ofron një ambient të paprekur nga njeriu, ideal për dashuruarit pas natyrës dhe qetësisë. Vetëm me varg mund të arrish në plazhin e Krorozës, një tjetër perle e egër dhe rërë të artë me ujë të thellë dhe të kaltër. Nisjet bëhen kryesisht nga Porto Palermo dhe organizohen turne të posaçme që ruajnë natyrën, por lejojnë eksplorimin e kësaj bukurie të rrallë. Në një kohë kur pushimet po kërkojnë më shumë përjetim se sa luks, plazhet e fshehura të Shqipërisë ofrojnë një kombinim perfekt të natyrës, qetësisë dhe bukurisë. Tani është momenti për t'i zbuluar.